Votimi për të përcaktuar nëse ka bazë për të ngritur akuza ndaj presidentit Joe Biden në dhomën e përfaqësuesve përfundoi me 221 vota pro dhe 212 kundër. Yeas are 221 and the nays are 212. The resolution is adopted. Republikanët thanë se votimi shënon një hap të rëndësishëm përpara në hetimin për përfshirjen ose jo të presidentit Biden në marrëdhëniet e biznesit të djalit të tij Hunter. This is a story as old as the hills. You got është një histori e njohur, një politikan që merr veprime nga të cilat më pas përfiton financiarisht familja e tij dhe më pas ka një përpjekje për ta fshehur një gjë të tillë. Votimi i dieshëm u jep republikanëve më shumë autoritet për të siguruar qasje në dokumente dhe prova për hetimin. Mendoj se mesazhi ynë sot është shumë i qartë, ata duhet të bashkëpunojnë. Por shtëpia e bardhë tha se i ka përmbushur kërkesat e republikanëve. Ata kanë marrë 100.000 faqe dokumente, kanë intervistuar dëshmitarë për 40 orë. Dokumentet dhe dëshmitarët që ata kërkuan i hodhën poshtë akuzat e tyre të rreme. Hunter Biden refuzoi kërkesën e republikanëve të dhomës së përfaqësuesve për të dëshmuar me dyert të mbyllura, duke thënë se do të dëshmonte vetëm publikisht dhe se nuk kishte përfituar kurrë nga lidhjet politike të babait të tij. Në kulmin e krizës së varësisë nga droga, u tregova jashtëzakonisht i papërgjegjshëm me financat e mia. Por të sugjerosh se kjo përbën bazë për ngritje akuzash ndaj presidentit është përtej absurdit, është e paturpshme. Nuk ka asnjë provë që të mbështesë pretendimet se baba im, një sondazh i fundit tregon se 44% e amerikanëve është në favor të një hetimi të tillë, ndërsa 40% janë kundër. Demokratët e dhomës së përfaqësuesve thanë se votimi bëhet për arsye politike përpara zgjedhjeve presidenciale të vitit 2024. Will do everything in their power. Shumica republikane do të bëjë gjithçka në fuqinë e saj në shërbim të rizgjedhjes së Donald Trumpit. Të gjithë dimë se ai është pas këtij procesi. Kryetari i dhomës së përfaqësuesve Mike Johnson mund të hezitojë ta çojë më tej procesin me votimin për ngritjen e akuzave zyrtare ndaj presidentit Biden. Republikanët kanë vetëm një epërsi të lehtë dhe në një cikël zgjedhor, një përpjekje e tillë për shkarkimin e presidentit do të përbënte një rrezik politik për disa republikanë në zona të ndara politikisht.